Një akt akuz prej 10 pikash është ngritur kundër presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, duke akuzuar atë për krime që dyshohet se janë kryer në luftë, përfshirë vrasje dhe tortura. Ngjarja është bërë shkak për pezullimin e takimit që do të zhvillohej në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, midis presidentit të Kosovës dhe atij të Serbisë. Avokati Ilir Malindi për Adrianet thotë se çështja e Kosovës është ndërkombëtarizuar. Sipas tij, agresori dhe viktima kanë ndërruar vendet. Çështja e Kosovës është ndërkombëtarizuar, aq më tepër tani në këto bizedimet që janë midis palës së Kosovës, shqiptarët e Kosovës, kryesisht Kosovës edhe Bashkimit Evropian, por në rastin konkret kanë hyrë amerikanët në zgjidhjen e problemeve midis Serbisë dhe Kosovës. Faktikisht Kosova nuk ka se çfarë të kërkojë. Këtu gjithë këtë debat dhe këto bisedime i kërkon Serbia për shkak të Mitrovicës, Stari Trgu dhe gjithë minerave të harit edhe të plumit që ka Kosova, i cili do t'i marri. Në këto kushte, ata kërkojnë tjetërsimin e pjesës veriore të Kosovës dhe gjithë lufta e këtyre bisedime bëhet për veriun e Kosovës. Nuk flitet për Medvedje, Presheve, Bujanovse, Tërnovse, gjitha ca janë. Tani, në rastin konkret, bizedimet kanë gati 4 vjetë që vazhdojnë dhe kanë betur pezu. U desh ndëryrja amerikane. Por, në rastin konkret, kur delegacioni Kosovës ishte nisur për në Washington, një ditë për para, dy ditë për para, delë një udhëzim ose më mirë një njoftim i prokurorit special për krimet e luftës dhe të kundër njerëzimit, i cila është ai ishte amerikani, prokurori ishte amerikani i emëruar edhe nga presidenti Trump, që deklaron se qoftë presidenti i Kosovës Thaçi, Kadri Veseli dhe 9 vjetë të tjerë duhet të dalin para gjykatës speciale për krimet e luftës. Duhet të dini një gjë që s'është era e parë që për çështjen e Kosovës ka ndërhyrë dhe kryesisht është lobby amerikan, lobby serb, më falni, i cili kërkon me do mos që udhëqja e Kosovës dhe UÇK-s të shpallet si grup terrorist kriminal, gjë e cila është skandaloze. Këtu gjithë këto vite që Kosova nuk e ka kërkuar faktikisht, është që agresori, kriminali, terroristët bëhen viktimë dhe vetë populli shqiptar i Kosovës bëhet agresor. Autori i librit Kosova është imja thotë se Bashkimi Evropian nuk i ka dënuar asnjëherë hapur krimet barbare të serbëve. Bashkimi Evropian, siç dihet, ka mbajtur një qëndrim as mish as peshk në lidhje me Kosovën dhe nuk ka dënuar asnjëherë krimet barbare që serbët kanë kryer mbi Kosovën. Ndërkohë Merkel është shprehur kundër coptimit të Kosovës. Është Gjermania, kryesisht që nga kancelaria Merkel është shprehur faktikisht e tillë, por ajo Merkel ka bashkëvepruar gjithmonë me amerikanët. Por është një diçka tjetër. Nëse do të bëjmë, domethënë do të bëjmë shkëmbime territorin mbi bazën e etnisë, atëherë siç thohet gjithmonë, të hapet kutia e Pandorës, do filloj fenomeni domino, ku Vojvodina duhet i kaloj Ungarisë, Alsasa Lorena duhet i kaloj përsëri Gjermanisë, e të tjera, konflikte të cilat janë zgjidhur në rrugë diplomatike dhe me drejtën ndërkombëtare. Sipas avokatit, Kosova duhet të kërkoj të drejtën e mohuar në breza. Që Kosova duhet kërkoj tokat që janë marrë, po shpërngulje popullatës në vitet 12, 13, 14, ku janë bërë masakra më të mëdha. Tokat e Kosovës janë deri në afërsisë Kragujevacit mbi Nish, ku më shumë se 800 deri në 1 milion shqiptar u përzuan, u masakruan. S'ka nevojë këtu vetëm të marrim atë Leon Trockin, i cili ka qenë dëshmitar përfaqësuesi i Dumës ruse, parlamentit rus në vitet 13-14, që i ka parë me sy, qoftë në Tetov, qoftë në Shkup, qoftë në Nish, ku shqiptarët masakroshin. Nëse Kosova do të kërkojë gjitha këto, a ka shanse më për të arritur një marrëveshje dhe të njihet nga Serbia? Ndëgjoj, është një shprehje ku thotë mbrojtja më e mirë është sulmi. Paraqiti botës se kanë harruar dhe nuk e din. Gjithë krimet që ka kryer për 100 vjet Serbia kundër shqiptarëve. Nëse ne do të kërkonim ose
përfaqësuesit e qeverisë së Kosovës do të kërkonin gjithë krimet që kanë kryer, që vazhduan deri vitin 99, që i pa gjithë bota ulemerisë u tmerrua nga masakrat serbe, do ishin dhe do insistonin për gjykatën e Hagës, pavarësisht se shprehet një agent i serbe, një gazetar kosovar që del në televizionin shqiptar gjithmonë, që ne nuk kemi antar të organizatës Kombe Bashkuar, jo. Paraqit dokumenta, paraqit historinë e të gjithë problemeve, problematike që ka patur shqiptarët e Kosovës, shqiptarët përgjithësi në ish Jugosllavi me Serbinë, atëherë do dilte një e vërtet, edhe bota do ndriçohesh. Këto dokumenta duhet, ne i kemi, unë dhe një grup tjetër i kemi paraqitur deri në Bruxelles, në Parlamentin Europian përmjet miqve tanë, për të njohur se çfarë kanë bërë serbët kundër Kosovës. Kosovën edhe akoma më keq tani që Vučić, Rama, edhe presidenti që u akuzohet tani, Thaçi, bën një kompromis të cilën ata ndoshta nuk e dini, më thonë, po jo. Këto janë lojra që bënë. Në këto kushte, cili do tjetë fati këti shteti të ri në moshë dhe të vjetër në histori, a rezikon Kosova të kthehet në një mollë sherri midis Bashkimit Evropian dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës? Kosova ka shpallur pavarësinë, është njohur, edhe gjykata ndërkombëtare e Hagës e ka pranuar pavarësinë e saj dhe asnjë centim nuk ndryshon. Këtu është problemi i vetë politikës së Kosovës në raport me Serbinë. Dhe gjithë këto sollën tani në këtë akuzën që po i bëhet presidenti Thaçi, që për mua është plotësisht e padrejse, ai presidenti Thaçi përfaqëson Kosovën, pavarësisht nga problematikat që ka brenda dhe jashtë, njëkohësisht ka dri veselje të tjerë, të ushtrisë shqiptare të Kosovës, e cila është një ushtri heroike që luftoi për pavarësinë dhe mbrojtjen e popullit shqiptar të Kosovës dhe arriti pavarësinë. Në këto kushte, të gjitha këto skenarët politik janë anti-shqiptare, kryesisht tani në këtë moment, dhe shpresoj që do të zgjidhen, ato janë të zgjidhura për Kosovën, por në raport me Serbinë. Serbia në fillim duhet të njohë pavarësinë e Kosovës, pastaj do fillojnë negociata. Këtë se kanë kërkuar Kosova. Që nga përfundimi i luftës, komuniteti ndërkombëtar ka mbikëqyrur sistemin e drejtësisë, duke vendosur krijimin e gjykatës speciale për krimet e luftës në Kosovë.